الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے اقتباسات کے حوالے سے Në fjalimet e fundit kam parashtruar çështjet si metodat e njohjes së Zotit, mënyrat e dashurisë me Zotin dhe esenca dhe qenies së Zotit dhe esenca e qenies së Zotit nëpërmjet shkrimeve të Mesihut e Premtuar selam. Edhe sot, duke përfituar nga ky thesar i dijes, do të rrëfe disa shkrimet e Mesihut e Premtuar selam, të cilat hedhin dritë mbi esencën e afërsisë me Zotin i Madhërisëm, rëndësinë dhe mënyrat për të arritur atë, si dhe mbi pritshmërinë e lartë që ai kishte për xhamatit e tij. Ai thekson se nëse dikush synon të arrijë Allahun e Madhërisëm, atëherë ai duhet të di se virtuti dhe mirësia e vërtet buron nga Zoti i lartësuar dhe përfitohet duke përmbajtur porosive të tij. Si rezultat i kësaj njeriu fiton mirësitë, shpërblimet dhe afërsinë me Zotin. Mesihu Premtuar selam shkruan: në të vërtetë askush nuk është i drejtë përveç qenies së Zotit të lartësuar. Të gjitha moralet e larta dhe virtytet i takojnë vetëm atij. Pastaj, sa më shumë njeriu tërhiqet nga instinkti dhe dëshirat e tij dhe orvatet të fitojë afërsinë me Zotin, aq më shumë virtytet dhe mirësitë e Zotit shfaqen në qenien e tij. Huzuri shpjegon këtë pjesë duke thënë se sa më shumë njeriu mundohet për t'i afruar Zotit, për te kufive të nefsit dhe dëshirës, aq më shumë ai i avitet Zotit dhe fiton dashurinë e tij. Pra fiton afërsinë me Zotin. Dhe po kështu vetit dhe cilësitë e Zotit shkëlqejnë dhe pasqyrojnë në shpirtin e tij, pra në shpirtin e njeriu. Pra ky rezultat arrihet atëherë kur njeriu distancohet nga dëshirat dhe pëlqimet vetjake dhe del përtej kufizimit të unisë. Dhe mundohet të shkrihet në qenien e Zotit të lartësuar. Atëherë njeriu u përshtatet cilësive të Zotit dhe u përgjigjet vetive të tij. Sa më shumë angazhohet njeriu në këtë përpjekje, aq më shumë fuqi i jepet atij për t'u përgjigjur porosive të Zotit. Dhe kjo fuqi i shtohet gjithnjë e më shumë. Mesihu Premtuar selam shkruan: pra robi përvetëson cilësitë dhe qytetërimin e vërtet. Pra robi përvetëson cilësitë dhe qytetërimin e vërtet përmes lidhjes së Zotit. Duhet të ishte e tillë sepse krijesa në vetvete nuk mban asgjë. Prandaj virtytet e larta të Zotit pasqyrohen në ato zemra, të cilat i nënshtrohen tërësisht Kuranit famlart. Përvoja e drejtë gjithashtu nxjerr këtë përfundim se mënyra e qiltër, pasioni shpirtëror dhe dëshira e zjarrt që shoqërojnë këto virtyte të larta
nuk shfaqen kurrë të dikush tjetër, ashtu siç ato shpërfaqen prej कि जिस atyre. वे साफी Ndonë se çdo njeri mund të mëtojë nga goja, se secili e bën muhabetin fjoll, से सादर होते हैं por dera e përvojës së vërtet është mjaft e ngushtë. Dhe vetëm të këtill mund të dalin në mbar prej saj. शख्स दावा कर सकता है Ndonë se njerëzit e tjerë shfaqin sadopak virtyte të larta, कि ज़ुबान ato janë mbërthyer nga shtirja dhe sajimi. तजुर्बा सहिया Domethënë, तंग दरवाजा है robi që përpiqet të përshtatet porosive të Zotit dhe të nënshtrohet dispozitave të Kuranit, atëherë vetëm virtytet e tilla shfaqen për ti. तो तकल्लुफ और तसन्नु Ndërsa vetit e larta kur shfaqen nga të tjerët janë të përzier me hipokrizi dhe shtirje. की रंग रंगीन Mesiu për të shkruan, ata कामत और अमल करने की कोशिश करता है parashtrojnë kulturën e tyre të rreme duke fshehur ndotësitë dhe ligësitë e tyre. या इसके अलावा Huzuri shpjegon dhe shton se ata mbulojnë ndrushkën e tyre përmes këtyre cilësive që nuk janë vetëse lyerja e jashtme, बनावट है një trillim dhe mashtrim. फरमाया और अपनी आलूदगियों को पोशीदा Thot, रखकर ndërsa e vërteta e tyre del në shesh në sprova mjaft të vogla. जो उनके ऊपर Huzuri shpjegon që kur njeriu i tillë i nënshtrohet sprovas, atëherë zbulohet e vërteta. असल में वो ज़ाहिरी Kur kanë mosmarrveshje personale, atëherë gënjeshtrat, të vërteta dhe të gjitha moralet dalin në shesh. Zbulohet se sa ishte gënjeshtër dhe sa shumë kishin fshehur realitetin. पाया होता है सब कुछ हमने Hazret Kalifi Dut radhiyallahu anhu ka dhënë një shembull se një herë në kuvendin e intelektualëve ku gjendeshin personalitete nga shtresa aristokratike, होते हैं në muhabet të sipër u vendos se të gjithë do të flasin shkoqur e drejt për drejt. Atëherë të gjithë vepruan me aq paturpsi se të gjitha të fshehta dolën në shesh. सब जाहिर हो जाते हैं Mesiu premtul Islam shkruan कितना है se shumica prej tyre përdorin këtë shtirje dhe hipokrizi në shfaqjen e vetive të larta, sepse i shohin si të domosdoshme për mbarvajtjen e botës dhe jetesës së tyre. Dhe po të nënshtrohen gjithmonë ligësive të brendshme, do të hasin vështirësi të mëdha në problemet shoqërore. दूसरी तरह एक दो मिसाल दी है Huzuri shpjegon se एक मजलिस में nëse ata gjunjëzohen para ligësive dhe ndotësive që u kanë pushtuar zemrat dhe të përgjigjen verbërisht atyre, मजलिस में फैसला atëherë do të hasin vështirësi dhe pengesa në angazhimet e tyre të përditshme. मजलिस होनी चाहिए Prandaj, arsyeja kryesore pas shfaqjes së moraleve të larta nga ana e tyre është vetëm interesi personal dhe jo që të zbatojnë moralin. Ndërsa zbatimi i moralit duhet të synojë pëlqimin e Zotit dhe të sjellë dobi të tjerëve. और तकल्लुफ और तसन्नु अखलाक फाजला के अदा करने में अक्सर वो इसलिए करते हैं Ndonse fal aftësisë natyrore edhe ata kanë sadopak prirje ndaj moralit. Por ajo mbetet e fundosur poshtë gjembave të dëshirave instinktive क्यों दिखाए जाते dhe kur nuk shfaqet plotësisht për hir të Zotit dhe pa u ndotur nga epshet vetjake. बातें हैं Le që të arrijë në pikën e tij të përsosmërisë. उसके Ndërsa morali ngulitet dhe arrin kulmin vetëm në zemrat e atyre इससे që i përkushtohen vetëm Zotit, दिखाया dhe duke i gjetur plotësisht të pastër nga ndyrësia e çdo gjë tjetër, Zoti i vet i mbush zemrat me cilësitë e tij të qiltra. तो फिर मुहिमात मुआशरत में Huzuri shpjegon se ata e bëjnë gjithë këtë. अगर Ata e bëjnë gjithë këtë vetëm për hir të Zotit dhe janë plotësisht të privuar dhe pastër nga ndotësia पीछे चले e lidhjes me dikë tjetër përveç Zotit, dhe kështu Zoti i mbush zemrat e tyre me cilësitë e tij të shenjta. फल पड़ेगा इसलिए मकसद ये अखलाक दिखाने का Thot Mesiu premtull selam, Zoti i bën ato cilësi aq të dashura dhe të pëlqyera për ta, पे अमल करने sikur janë ato कि खुदा ताला की रजा हासिल हो अखलाक इसलिए दिखाना कि दूसरे को फायदा हो फरमाया और अगरचे बकदर इस्तेदाद फितरती के कुछ तुख्म अखलाक का उनमें भी होता है मगर वो अक्सर नफसानी thot Zoti i bën ato cilësi aq të dashura dhe të pëlqyera për ta, sikur janë ato të pëlqyera për Zotin. जाहिर नहीं होता चाहे जाए कि अपने कमाल को पहुंचे
me që ata janë të vdekshëm, prandaj duke mbrojtur, कि जो खुदा duke ushqyer me cilësitë dhe vetitë e Zotit, ata ngrihen deri në atë shkallë sa që bëhen mjet i Zotit. बकुल्ली Dhe nëpërmjet tyre Zoti shfaq atributet e tij dhe duke i gjetur të jetur dhe të uritur, Zoti u jep ujë të pastër nga ky burim i veçantë. और जो गैरियत की आलूदगी है, Domethënë Zoti जिसकी आलूदगी है, ushruan etje përmes ujit të ëmbël të mirësive dhe spiritualitetit. अपने अखलाक में भर देता है। Pastaj Mesihi premtuar alayhi salam, वो अखलाक ऐसे duke përshkruar rrugën për të fituar dashurinë e Zotit, shkruan: बस वो लोग फानी होने की वजह Zoti i Madhërisëm nuk mund të gënjehet. से ऐसा मर्तबा Ai i zgjedh vetëm ata për afërsinë me të, जिनकी तवज्जुह से वो अपने अखलाक जाहिर करता है और उनको भूखे और प्यासे पाकर वो आगे thot Mesihi premtuar alayhi salam, इस खास चश्मे से पिलाता है, यानी अखलाक का रूहानियत का एक मीठा पानी पिलाता है। Zoti i Madhërisëm nuk mund të gënjehet. Ai i zgjedh vetëm ata për afërsinë me të, इलाही के तरीके के बारे में të veçantë, të cilët notohen si peshk në lumin e dashurisë së Zotit वो उन्हीं dhe i përkushtohen vetëm atij dhe asgjësojnë veten në bindje ndaj atij. में Andaj një njeri i drejtë kur së mund të shprehet उसी के हो रहे se përveç Zotit të gjithë janë të हो ligë. जाते हैं। बस ये कौन Andaj किसी सच्चे रास्तबाज का नहीं हो सकता कि खुदा ताला के सिवा një njeri i drejtë kur së mund të shprehet se përveç Zotit të gjithë janë të ligë. E askush nuk ka fituar pastërti, as ka për të fituar, sikur Zoti i ka krijuar kot robrit e tij. दिया है बाद में। Dituria dhe njohja e vërtet na shpije drejt këtij përfundimi, se është praktika e hershme e Zotit, se ai dëlirson dhe pastron zemrat e atyre që e duan sinqerisht. सुन्नतुल्लाह है। Burim i vërtet i pastërtisë dhe dëlirësisë është Zoti i Madhërisëm. हाँ, हकीकी पाकी और पाकीज़गी का चश्मा खुदा Ata që angazhohen në të kujtuarit e Allahut përmes dhikrit, adhurimit dhe dashurisë, Zoti i lartësuar u jep edhe atyre pjesë nga cilësitë e tij. अपनी से Dhe kështu ata përfitojnë nga shenjtëria e Zotit, e cila realisht gjendet tek ai, ताला की por tashmë pasqyrohet edhe përmes tyre. Mesihi premtuar selam duke theksuar se फाजला और नेकियां ndërmjetësimi, और खुदा modeli करने का dhe mënyra për t'i përvetësuar këto veti të larta dhe mirësi të rralla është bindja dhe nënshtrimi i plot ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ai shkruan: कामिल इत्तिबा से Ne besojmë se njeriu së mund të arrijë as shkallën më të poshtme të rrugës së drejtë pa përkrahjen e profetit ton, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të. Le që të arrijnë shkallat më të larta të kësaj rruge. चे जाए के राह रास्त की आला मदारज बजुज इक्तिदा उस इमाम रसूल की हासिल हो सके। कोई Le që të arrijnë shkallën më të larta shkallat më të larta të kësaj rruge pa i nënshtruar këtij prijësi të profetëve. Ne s'mund të arrijmë asnjë shkallë dëlirësie dhe fisnikërie dhe asnjë grad ndershmërie apo afërsie, derisa nuk i nënshtrohemi sinqerisht dhe përsosmërisht të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. बजुज सच्ची और कामिल मुताबियत Çdo gjë që kemi fituar na është dhënë në mënyrë të ndërmjetme përmes këtij profeti sallallahu alaihi wasallam. और तफैली तौर पर मिलता है। Mandej duke shpjeguar realitetin e Islamit dhe si duhet të jetë një musliman dhe deri në çfarë shkallë duhet ngritur lidhja me Zotin e Lartësuar, Mesihu premtuar selam shkruan: मयार तक पहुंचाना चाहिए। आप फरमाते हैं Esenca e Islamit është që të zgjatësh qafën tënde para Zotit si dashi i kurbanit, की तरह रख देना। të tërhiqesh nga të gjitha të drejtat e tua dhe të shkrihesh pas vullnetit और रजा dhe pëlqimit të Zotit, të dorëzohesh një lloj vdekjeje duke u përhumbur në Zot dhe të bindesh atij përmes pasionit të dashurisë dhe jo nga diçka tjetër, duke përfituar nga madhështia e Zotit. Të përfitosh ata sy që shohin vetëm me të, ऐसी आंखें të sigurosh ata vesh që dëgjojnë vetëm me të, ta krijosh atë zemër e cila i përkulet vetëm atij dhe të arrish atë gjuhë që flet vetëm me urdhërin e Zotit. Kjo është ajo shkallë
ku të gjitha përpjekjet marrin fund dhe të gjitha gjymtyrat e njeriut përfundojnë detyrën e tyre. Pra, të gjitha gjymtyrat e njeriut arrin dhe përmbushin qëllimin e tyre. Huzuri shpjegon se njeriu orvatet për të arritur Zotin dhe për këtë ballafaqohet me të gjitha mundimet. Mesiu premtues selam shkruan: këtu egoizmi dhe gjendja instinktive e njeriut pushojnë se ekzistuari dhe mëshira e Zotit të Madhërisëm përmes fjalës së Tij të gjallë dhe dritave të ndryshme i jep atij një jetë të re. Ai bekohet me fjalën e ëndshme të Zotit. Ajo dritë e ime dhe e thellë që s'mund të perceptohet nga mendja dhe thellësinë dhe thellësitë. Ajo dritë e ime dhe e thellë që s'mund të perceptohet nga mendja dhe nga thellësitë e saj nuk e rrokin dot syt. Nuk e rrokin dot syt. Vetveti afrohet njeriu. Ashtu siç Zoti vetë thotë: wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Do të thënë ne jemi më afër. Ne jemi më afër se damari i tij të qafës. Po kështu ai e bekon njeriu me afërsinë e tij. Atëherë vjen qasti kur verbëria u shërohet dhe syt rifitojnë shikueshmërinë dhe njeriu e sheh Zotin e tij me këto sy të rinj dhe dëgjon zërin e tij dhe vgjen veten të mbështjellë nga shtresa e dritës së Zotit. Në këtë çast kryhet plotësisht qëllimi i fesë dhe përmes pamjes së Zotit njeriu flakron petkun e tij të errët nga qenia e tij dhe vesh petkun e ri të ndritshëm. Pra ai nuk mbetet në pritje të ahiretit, të takimit me Zotin dhe të xhenetit vetëm si premtim, por ai fiton po në këtë botë bekimet e xhenetit dhe të takimit dhe të komunikimit me Zotin. Pastaj duke përshkruar dy llojet e istikfarit, pra të kërkimit të falurit, ai shkruan: istikfari i cili përforcon rënjet e besimit. Istikfari i cili përforcon rënjet e besimit përmendet në Kur'an në dy mënyra. E para, istikfari i të dashurve të Zotit. Istikfari i të dashurve të Zotit është që duke u lidhur me Zotin dhe duke nënshtruar zemrën në dashurinë e Tij, të rrëzohet shfaqja e mëkateve, të cilat sulmojnë fuqishëm në vetmi, dhe robi i tij përgjërohet Zotit për ndihmë duke u bashkuar me të. Huzuri shpjegon se kjo është mënyra e të kërkuarit falje nga të dashurit e Zotit, të cilat i drejtohen Zotit gjithnjë, duke kërkuar falje dhe duke mbajtur kujtimin e tij në zemër. Mesiu premtues selam shkruan: ata konsiderojnë se largimi nga Zoti qoftë për një qast sa hapi mbyll syt është sikur shkatrim për të. Prandaj gjithmonë angazhohen në istikfar duke synuar se Zoti do të kujdeset për ta përmes dashurisë së Tij. Istikfari i dytë është që njeriu të largohet nga mëkati dhe të vrapojë drejt Zotit dhe të ushtrojë përpjekjet në këtë drejtim. Pra ashtu sikur në një pemë rritet dhe ushqehet në tokë, po ashtu edhe zemra duke pranuar robrinë e dashurisë së Zotit, pëson një zhvillim e lullëzim të pastër dhe ruhet nga tharja dhe rënja e mëkateve. Të dyja këto format quhen istikfar. Duke theksuar se njohja e Zotit ka disa shkalla, por shkalla më e lartë është ajo e afërsisë me Zotin e lartësuar, e cila ja mundson njeriu njohjen e vërtetë të Zotit. Prandaj njeriu nuk duhet të gëzohet vetëm se ka parë disa ëndra të vërteta, apo ka përjetuar ndonjë vizion apo është bekuar me komunikim me Zotin. Balami, i cili jetonte në kohën e Musait alayhis salam, gjithashtu gëzonte komunikim me Zotin e lartësuar. Por çfarë ndodhi? Ai prapse u rrëzua dhe u devijua. Prandaj kërkoni afërsinë me Zotin
Dhe të dini, फरमाते हैं dhe कि खुदा ने të dini se afërsia me Zotin fitohet vetëm duke u përkushtuar atij dhe duke u lidhur fort pas tij. के लवाजम को देखता है वो उस शख्स की मानंद है जो दूर से Kështu, njeriu vazhdimisht bekohet nga drita e Zotit dhe pëlqimi i tij bëhet objektivi kryesor i robit. रोशनी के फवायद से महरूम है। Mesri premtulli selam shkruan: Zoti është drita, siç ai vet ka thënë, Allahu nuru samawati wal ard. Domethënë Allahu është drita e qiejve dhe të tokës. Njeriu që i sheh elementet e kësaj drite i ngjan atij personi i cili vështrohen pak tyum për së largu. Por pra njeriu që i sheh pjesërisht elementet e kësaj drite i ngjan atij personi i cili vështrohen pak tyum për së largu, por nuk e sheh dritën e zjarrit. Dhe kështu ai mbetet i privuar nga dobitë e dritës, si dhe nga zjarmia që do të agjësonte ndotësinë e natyrës njerëzore. Huzuri shpjegon se nga dobitë e dritës nënkuptohen ato vlera që robi fiton duke u bashkuar me Zotin e Madhërisëm, ndërsa ndotësitë që burojnë nga natyra njerëzore dhe kanë mbërthyer njeriu nuk azësohen sepse ai qëndron larg zjarmisë. मगर खुदा ताला के Mosir premtues ram shkruan, pra dietarët si përfaqësor, filozofët apo personat që pranojnë qenin e Zotit vetëm përmes aftësisë së tyre shpirtërore, për shembull ëndrat dhe vizionet, बाद दफा या ख्वाबों पे ndërsa janë privuar nga drita e afërsisë me Zotin, pra ata që binden për ekzistencën e Zotit vetëm nga argumente tradicionale apo shkencore उलमा ज़ाहिरी ose nga shpalljet të rreshme, të gjithë këta i ngjajnë atij personi i cili shikon tyumin e zjarrit prej së largu, por pa i parë fllakat, bindet për ekzistencën e zjarrit, vetëm duke parë tyumin. कशिफ और रोया सा Pastaj duke përshkruar shkallat e afërsisë, Mesihut premtues selam shkruan: और इस वजह से खुदा ताला को मानते हैं। me që nivelet dhe shkallet e afërsisë dhe lidhjes me Zotin, me të vetmin Zot janë të ndryshme, prandaj një rob, edhe nëse ka raporte shumë të ngushta me Zotin, जो दूर से आग का धुआं देख kur bën ballafaqimin me atë person और सिर्फ i cili gjendet në shkallë më të lartë të lidhjes dhe afërsisë me Zotin, jo vetëm që shkatërrohet, por vdes në gjendje mosbesimi. मजीद ज़ात Ashtu sikur ndodhi me Balam Baurin në kohën e Musait alayhis salam. आहतियत के मुख्तलिफ हैं। Huzuri shpjegon se shkallët e afërsisë dhe dashurisë që jepen nga Zoti janë të ndryshme. बावजूद Shkalla më e lartë e kësaj afërsie është e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. काम में Dhe përmes nënshtrimit dhe besnikërisë së plotë ndaj tij, Zoti në kohën tonë दर्जे का कुर्ब i dhuroi Mesihut e premtuesit selam këtë gradë. तलाक होता है। Çdo kush që kërkon dashurinë e Zotit, por nuk i bashkohet Mesihut e premtuesit selam, përfundimi i tij do t'i ngjasojë me atë të Balam Baurit. और आपने फरमाया कि इस कुर्ब Mesihut e premtuesit selam gjithashtu ka theksuar वो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। se lidhja e afërt shpirtërore me Zotin e lartësuar arrihet edhe përmes nënshtrimit ndaj Kuranit famlar. E pastaj për një kërkues të tillë, Zoti i lartësuar manifeston edhe shenja të fuqishme. Pra nuk janë thjesht llafe të zbrasta, por çdo kush që e kundërshton ndjekësin e vërtet të Kuranit, Zoti i shpërfaq shenjat e tij të llahtarshme dhe u tregon të gjithëve se ai është me robin e tij, i cili ndjek fjalën e tij. I tillë ndodhi me pandit Lekram në kohën e Mesihut të premtuesit selamit, i cili përfundoi me vdekje, ndërkohë se ishte i vetëdijshëm se Zoti përmes vdekjes së tij ka फरमाया कि हर एक जो उस शख्स से मुकाबला करे ka shfaqur vërtetësinë e Islamit सच्चा पैरो है, dhe ka provuar vërtetësinë e Islamit. नाक निशानों के साथ उस पर जाहिर कर देता है कि वो उस बंदे के साथ Pra kështu Zoti me anë të këtyre shenjave të gjalla tërheq besnikët e Kuranit dhe i shpije drejt kullës së lartë të afërsisë. समझता था कि खुदा ने उसकी मौत से इस्लाम की सच्चाई पर मोहर लगा दी। गरज इस तरह पर खुदा Pastaj वफात से Mesihut premtues selam shkruan: पैरवी करने वाले को खींचता खींचता duhet të dimë se çdo gjë mban ndonjë dobi. पहुंचा देता है। Hidhni një vështrim rreth botës. कहते हैं
që nga krijesat më të larta deri tek insektet dhe mint. Nuk ekziston asgjë që të mos ketë asnjë dobi apo vlerë për njeriu. Të gjitha këto gjërat, qofshin tokësore apo qiellore, janë gjurmat dhe hijet e atributeve të Allahut. Tregomeni, nëse atributet janë plot dobish, atëherë sa i dobishme dhe vlefshme do të jetë qenia e tij. Duhet theksuar se ashtu sikur nga një herë ne pasojmë dëme dhe zarare për tyre fal lajthitjes apo mos kuptimit ton, e jo sepse ato në vetvete janë tërësisht të dëmshme. Po kështu edhe nga një herë për shkak të mosdijes së disa prej atributeve të Zotit, ne e shpijem veten në fatkeqësi dhe gjëma, por përndryshe Zoti është vetëm mëshira dhe bujaria. Arsyeja pse përballemi me fatkeqësitë dhe mirimet në këtë botë është se ne vetë me duart tona, për mungesën e të kuptuarit dhe padijenin ton, bijem në vështirësi. Pra ne e shohim Zotin si gjithëmëshirshëm, mirëbërës, bujar dhe dobiprurës për te çdo imagjinate, përmes këtij syri të atributeve. Ai që i afrohet më shumë fiton më shumë nga këto dobi. Të shkallë arrin vetëm ata që quhen muttaqi, pra të devotshmit, që i druajnë Zotit dhe rrinë gjithmonë afër tij. Sa më shumë robi i devotshëm i afrohet Zotit, aq më shumë përfiton nga drita e udhëzimit, e cila i ndriçon dijet dhe mendjen. Dhe sa më shumë i largohet, aq më shumë pushtohet nga një errësirë shkatruese që i sundon shpirtin dhe mendjen. Musi për të selam thot, sa më shumë robi i devotshëm i afrohet Zotit, aq më shumë përfiton nga drita e udhëzimit, e cila i ndriçon dijet dhe mendjen. Dhe sa më shumë i largohet, aq më shumë pushtohet nga një errësirë shkatruese që i sundon shpirtin dhe mendjen. Derisa u përngjan fjalëve summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Derisa këto fjalë i ngjajnë atij summun bukmun umyun fahum la yaqilun, dhe ata bëhen prej të poshtrimit dhe shkatrimit. Krahas kësaj gjendje, njeriu i ndriçuar nga nuri dhe drita i jepet qetësi dhe nderim, sepse ka deklaruar vetë Zoti i lartësuar: Ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i ila rabbik radiyatan mardiya. Domethënë, o shpirti i qetësuar, kthehu te Zoti yt, duke qenë edhe pëlqyes i Zotit, edhe i pëlqyer i tij. Mesih premtues selam sqaron se kuptimi i këtij ajeti është se o shpirti i qetësuar, që qetësinë ke fituar përmes Zotit. Mesih premtues selam gjithashtu ka thënë se disa njerëz qetësohen duke fituar diçka nga shteti. Disa gëzohen nga evlati, pra nga fëmijët, farefisi apo prej atyre që i shoqërojnë. Por asnjëra nga këto nuk u sjell kënaqësi dhe lumturi të vërtetë. Përkundrazi, sikur ai që vuan nga jetja, sa më shumë këta njerëz kënaqen nga shoqëria e tyre, aq më shumë ushtohet etja dhe nuk gjen karar, derisa kjo sëmundje o merr edhe jetën. Ndërsa Zoti thekson se robi që ka fituar qetësinë përmes afërsisë me Zotin, edhe pse të ketë pasuri të majme, ai nuk i merr parasysh, as nuk e çmon hiç para Zotit. Dunjaja nuk është synimi i tij, ai ndjek dhe kërkon atë qetësi dhe prehje që gjendet nga qenia e Zotit të lartësuar. Mesih premtues selam në një vend tjetër thekson: Zoti i madhërisëm na ka mësuar se gjithë rehatia dhe qetësia buron nga dashuria dhe afërsia e robit me Zotin. Nëse ai shkëput këtë lidhje, nëse robi shkëput këtë lidhje dhe gjunjëzohet para dunjas, atëherë jeta e tij është prej xhehenemi. Çdo kush njoftohet për një jetë të tillë kur i vjen vdekja dhe ai ndahet përfundimisht nga pasuritë, të mirat materiale dhe lidhjet e tjera të kësaj dunjaje. Sidoqoftë, ai njoftohet se bota e tij nuk ishte vetë se ferr. Mesih premtues selam pastaj shprehet: lumturia më e prore për te së cilës nuk ka asnjë shkallë tjetër gjendet në Zot. Fjala xhennet
përdoret për diçka të fshehur, e të mbuluar. Xheneti quhet i tillë sepse ai është i mbuluar nga dhuntit dhe mirësitë. Xheneti i vërtetë është Zoti, të cilit nuk i atribuohet asnjë dyshim apo pasiguri. Prandaj një ndër shpërblimet më madhështore të xhenetit është pëlqimi dhe kënaqësia e Zotit të Madhërisëm. Njeriu duke qenë i tillë, gjithnjë pllakoset nga një farë pikëllimi apo dyshimi, por sa më shumë i afrohet Zotit dhe pajiset me atributet dhe cilësitë e tij, aq më shumë qetësohet dhe rehatohet. Sa më e lartë të jetë ky afrimitet me Zotin, domosdoshmërisht aq më shumë do të marr pjesë në mirësitë e Zotit. Fjala rafa'a i referohet pikërisht kësaj lloji ngritjeje. Mesih premtu le selam duke ilustruar dhe duke përvijuar fundin e atyre që gjithnjë orvatin për të fituar afërsinë me Zotin, shkruan: njeriu që i dorëzon veten Zotit dhe flijon jetën në ato shtigje që e shpihen drejt gjithëmshirshmit dhe kryen vepra të mira me pasion dhe këmbëngulje të parishtur, sigurisht do të fitojë shpërblimet e tij nga burimi i gjithësisë. Njerëz të tillë as nuk do të pikëllohen, as nuk do të hidhrohen. Pra ai që harxhon të gjitha aftësitë e tij në rrugën e Zotit dhe çdo fjalë, vepër, lëvizje, ndalim dhe gjithë jeta e tij kushtohet vetëm atij dhe angazhohet me zell të madh për të përmbushur mirësinë e vërtetë, do të shpërblehet vetëm nga Zoti dhe do të mbrohet nga pikëllimi dhe frika. Pastaj duke ndaluar në rëndësinë e lutjes, e cila është mjeti i afërsisë së Zotit, Mesih premtu le selam shkruan: lutja i ngjan atij burimi me ujë të ëmbël, pranë të cilit qëndron besimtari. Sa herë që dëshiron ai, i shuan etjen nga ky burim. Ashtu sikur një peshk pa ujë së mund të jetojë. Uji i besimtarit është lutja, pa të cilën ai pushon së jetuari. Vendi më i përshtatshëm i lutjes është namazi, ku besimtari gjen qetësi dhe kënaqësi, ndërsa përballë tyre dëfrimi dhe argëtimi më i lartë i një qefliu që ai gjen në ndonjë është hiç. Vlera më e madhe e namazit është afërsia me Zotin. Përmes lutjes njeriu i afrohet Zotit dhe tërheq atë drejt vetes. Huzuri shpjegon se për të fituar afërsinë me Zotin e Madhërisëm, duhet të përmbushim edhe kërkesat e namazit, dhe kjo mund të arrihet nëse ne i përmbahemi namazit rregullisht dhe ashtu sikur na ka porositur vetë Zoti. Pastaj, duke na tërhequr vëmendjen ndaj niveleve më të larta të namazit dhe lutjes, Mesih premtu le selam shkruan: njeriu duhet të ketë një breng në shpirt për të fituar afërsinë me Zotin, sepse vetëm kështu ai do ta çmojë atë. Nëse i mungon kjo breng, ndërsa i dhimbset dunjaja me të gjitha lidhjet e saj, atëherë njeriu i tillë pas një afati të vogël do të shkatërrohet. Zoti e pa fat, sepse ai është i butë dhe bujar. Por nëse njeriu nuk përfiton asgjë nga mëshira e Zotit, atëherë çfarë duhet të bëjë ai? Mbarësia dhe begatia për njeriu qëndron nëse ai sadopak është i lidhur me Zotin. Qendra e të gjitha adhurimeve është zemra. Por nëse njeriu adhuron Zotin, por zemra nuk i nënshtrohet atij, atëherë çdo bie do t'i sjell një adhurim i tillë. Prandaj është mjaft e rëndësishme se zemra të drejtohet qilltërsisht vetëm Zotit. Shikoni se janë mira xhami, por çfarë bëhet atje përveç adhurimeve tradicionale? E tillë është gjendja e hebrejve në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, që adhuronin vetëm duke ndjekur rituale dhe zakone, ndërsa nënshtrimi i zemrës, i cili është shpirti i adhurimit,
nuk i kishin as pak. अगर नहीं करते Prandaj edhe Zoti, अगर रस्म आदत के तौर prandaj edhe Zoti i mallkoi ata. उनको कुछ Prandaj edhe sot, ata që nuk shqetësohen për dëlirësinë e zemrës, ndërsa përplasin qindra herë kokën vetëm si zakon apo ritual, nuk do ta fitojnë asgjë nga Zoti. वक्त ख्वाब Lullzimi i kopshtit të besimit, मुराद होगा lullzimi i kopshtit të besimit niset nga pastrimi i zemrës. Prandaj edhe Allahu i lartësuar ka thënë: "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." I shpëtuari është ai që e pastron zemrën, ndërsa ai që nuk e pastron atë, madje e përzihen me ndyrësi, pra e shndron në qendrën e epsheve të poshtra, आज सफाए दुनिया do të pësojë vetëm humbje dhe disfat. ईसाई Ne nuk e mohojmë se ka mira pengesa në rrugën drejt Zotit. करना भी Po të mos ishin ato, nuk do të mbeti asnjë hindu apo krishter në sipërfaqen e tokës, por të gjithë do të ishin musliman. चीज कर सकता है Megjithatë, largimi i këtyre pengesave gjithashtu vjen përmes mëshirës së Zotit. कि इंसान Po të dojë ai, njeriu mund të dallojë midis të mirës dhe të keqes. Por prapse prap, çështja i kthehet njeriu që të drejtohet Zotit për të fituar fuqi dhe forcë. कि बखूबी याद रखो Pastaj duke tërhequr vëmendje për rëndësinë e pendesës në afërsinë उसके खाने से me Zotin e lartësuar, ai shkruan: और ना सिर्फ हलाकी होता "Të dini mirë बल्कि वो se mëkati është një helm që e shkatron njeriu. Madje jo vetëm sa ai shkatrohet, कि ये नेमत por edhe privohet nga afërsia me Zotin कदर गुनाह में dhe nuk mbetet më i denje उसी कदर खुदा dhe nuk mbetet më चला जाता है dhe nuk mbetet më i denje për të fituar këtë mirësi. मिलती है Sa më shumë njeriu të zhytet në mëkate, aq më shumë largohet nga pragu i Zotit. कि में पढ़ Po kështu, edhe ajo dritë dhe nur që ai kishte fituar në praninë e Zotit, ndahen gjithnjë prej tij, dhe duke rënë në errësirë, ai goditet nga fatkeqësia dhe nga tresat. इस खतरनाक नतीजे से बचने के लिए अल्लाह ताला ने Derisa armiku i tij më i rrezikshëm pra shejtani e nënshtron dhe shkatron atë. हलाकत के गड़े से बच Por për të shmangur këtij fundi të rrezikshëm, Allahu i lartësuar gjithashtu ka caktuar një mjet. Dhe nëse njeriu përfiton prej tij, atëherë ai shpëton nga kjo greminë e shkatrimit dhe fiton sërish lidhjen me Zotin. वो भी Çfarë është ai mjeti? असल बात Kthimi tek Zoti कि इंसान जब apo pendesa e sinqertë. तो अल्लाह ताला से Zoti është mëkatfalës dhe u afal gabimin njerëzve. Në të vërtetë, kur njeriu mëkaton, atëherë edhe ai largohet nga Zoti. ताला उसे दूर Si dhe Zoti distancohet prej tij. रजू कर Por kur njeriu pendohet dhe duke ndier keqardhje për mëkatet e tij, përkulet para Zotit, atëherë kjo ngjall mëshirë dhe mirësinë e gjithëmëshirshmit dhe mirëbërësit. इसलिए इसका Dhe i kthehet te robërit e tij dhe pranon pendesën e tyre. Prandaj një ndër emrat e Zotit është Tawwab, domethënë mëkatfalës dhe pranues i pendesës. बस इंसान Atëherë edhe Zoti i afrohet robit duke pranuar pendesën e tij. Prandaj njeriu gjithnjë duhet të kthehet tek Zoti, që edhe Zoti të kthehet tek ai me mëshirën e tij. दर हकीकत खुदा ताला की तरफ से Islami parashtron pikërisht atë rrugë shpëtimi सच्चे एतकाद që Zoti ka caktuar qysh prej kryet të herës. में महव होने Ajo rruga është që robi përmes besimeve të vërteta, veprave të sinqerta dhe duke u përkushtuar pëlqimit të Zotit, të kërkojë afërsinë me gjithëmëshirshmin. Ai duhet të ushtrojë të gjitha përpjekjet për të fituar afërsinë dhe pëlqimin e tij, sepse çdo pikëllim dhe ndëshkim gjendet në largimin nga Zoti dhe në zemërimin e tij. Pra kur njeriu afrohet Zotit duke u penduar sinqerisht, duke hedhur hapa në rrugën e drejtë, duke nënshtruar Zotit dëlirësisht dhe duke pranuar njësinë e vërtetë të Zotit, kur robi i kënaq Zotin, atëherë edhe ai largohet nga ndëshkimi. उमूमी तौर पर हमारे साले बजाना की तरफ को गुजराते हुए Pastaj, duke tërhequr vëmendjen tonë ndaj rëndësisë së veprave të mira dhe në jetën e përditshme, साले से Mesih premtues selam shkruan: Vepra e mirë është një dhuratë e çmuar. हासिल होता है Zoti i gjithëmëshirshëm kënaqet nga veprat e mira शराब के dhe robi fiton afërsinë dhe dashurinë e tij. बरकत उसकी आखिरी खैर में मख्फी होते हैं Por जो शख्स ashtu sikur dehja gjendet edhe në gllënkën e fundit të pijes, po kështu bekimet e veprës së mira gjenden të fshehur në mirësinë e tyre të fundit. Njeriu që mbërrin deri në fund dhe shpije veprën e mirë deri në përsosmëri,
përfiton nga bekimet e saj, ndërsa ai që e ndërpret atë në gjysmë dhe nuk e çon deri në fund, mbetet i privuar nga mirësitë e saj. Unë e di se besimtari i pastrohet, dhe ai përvetëson cilësitë e engjëve. Sa më shumë ja vitet Allahut dhe dëgjon fjalët e tij, aq më shumë i qetësohet shpirti. Tani, le ta analizoj se cili nga ju, se ai ka arritur këtë nivel. Unë ju them sinqerisht se ju kënaqeni vetëm me lëkurën dhe lëvoshkën, ndërsa ju nuk mban asgjë. Zoti kërkon thelbin. Prandaj unë kam detyrë jo vetëm që ti mposh këto sulme që i drejtohen Islamit nga jashtë, por edhe për të ringjallur muslimanëve esencën dhe shpirtin e Islamit. Nderi më i madh për njeriu dhe pasuria e dhuntia më e madhe për të është që të fitojë afërsinë me Zotin. Kur ai bëhet i afër me Zotit, atëherë edhe Allahu i zbret mira bekime, si nga toka po edhe nga qielli. Sa shumë u munduan Kureshët, pra mosbesimtarët e Mekës. Sa shumë u munduan Kureshët për të azësuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ata ishin një popull i tërë, ndërsa profeti sallallahu alaihi wasallam ishte i vetëm dhe i parë përkrahur. Por shikoni se kush fitoi dhe kush dështoi. Mbështetja dhe përkraja janë ndër tiparet më të qarta të afërmve të Zotit. Pastaj, duke në treguar nivelet e kësaj afërsie, Mesih premtues selam na porosit. Frikësojuni mallkimit të Zotit, sepse ai është i shenjtë dhe i shumë krenar. Keqbërësi kur së mund të fitojë afërsinë me Zotin. Arroganti së mund të fitojë afërsinë me të. Njeriu mizor e zullumqar nuk mund të arrijë afërsinë me të. Mashtruesi dhe gënjeshtari nuk mund të fitojnë afërsinë me të. Çdo kush që i mungon sedra për të, nuk mund të arrijë afërsinë me të. Ata që bien mbi dunia si qend, milingonat apo shpend grabitçar dhe kënaqen se të frehin prej saj, nuk mund të fitojnë afërsinë me të. Çdo sy i folliqur është larg tij, dhe çdo zemër e papastër është e huaj për të. Ai që hidhet në zjarr për të, do të ruhet prej tij, ndërsa ai që qan për të do të gëzohet për të. Ai që shkaputet nga bota për hir të tij, do të lidhet me të. Nëse ju afroheni dhe miqësoheni me Zotin me një zemër të qiltërt, me sinqeritet dhe vendosmëri të plot, atëherë edhe ai do të bëhet miku juaj. Tregoni mëshirë për vartësitë tuaj, për gratë tuaja dhe për vëllezërit tuaj të varfër, që të mëshiroheni në qiell. Bashkohuni sinqerisht me të, që edhe ai të bashkohet me ju. Pastaj, duke theksuar sedrën e Zotit për të dashurit e tij dhe për mënyrën se si shkatron kundërshtarët e tyre, ai shkruan: kur poshtrimi dhe hidërimi arritën kulmin e tyre dhe u ka përcyer dhe sprova e përcaktuar nga Zoti, atëherë shfaqen fuqimisht ndjenjat e Zotit për miqtë e tij. Zoti i sheh ata, se u është bërë padrejtësi, se u është pushtruar mizoria, se janë ofenduar dhe përfolur, se janë shpalur padrejtësisht mosbesimtar dhe zullumqarët u kanë sjellë mjerime. Atëherë ai ngrihet për të përmbushur praktikën e tij dhe për të shfaqur mëshirën dhe për të mbështetur robëritë e tij të devotshëm. Prandaj ai i mbush me frymëzim që t'i përkushtohen tërësisht Zotit dhe t'i përgjrohen ditën e natën vetëm atij. E cila është praktika e Zotit në lidhje me robëritë e tij të dashur. Prandaj përfundimisht u jepen të gjitha mjetet materiale dhe mbështetje e Zotit. Armiqtë e tyre, Zoti i bën prej të luanëve dhe të kafshëve grabitçar. Për sa i përket praktikës së Zotit, ndaj robërve të sinqert, ata kurrë nuk shkatrohen e as nuk poshtrohen. Përkundrazi, u jepen bekime dhe ata dëlirsohen. Padyshim, një sjellje e tillë e Zotit e kemi parë edhe ne ndaj Mesihut të premtuar selam. Dhe si ai poshtroi dhe turpëroi kundërshtarët e tij. Kjo nuk ka ndodhur vetëm një apo dy herë, por ne kemi parë disa herë dështimin dhe poshtrimin e kundërshtarëve të xhamatit në vende dhe shtete të ndryshme. Raste të tilla kemi parë edhe tani.
unë do të tërheq vëmendjen e xhamatit, sidomos ahmedianëve të Pakistanit. Se ndëshkimi i Zotit sigurisht do të godas kundërshtarët e Ahmediatit. Inshallah. Ne kemi parë mbështetjen e Zotit në përmasa të vogla. Por nëse duam të shohim mbështetjen e Zotit në përmasa të mëdha, atëherë çdo ahmedian, pra atëherë çdo musliman ahmedian që jeton në Pakistan apo ka përardhje nga Pakistani, duhet të përforcojë dhe shtojë lidhjen e tij me Zotin. Prandaj shtyeni botën mbrapa. Prandaj shtyeni botën mbrapa dhe ecni përpara në afërsi me Zotin. Dhe shtroni të gjitha përpjekjet në këtë drejtim dhe zhvillim. Në përgjithësi edhe muslimanët e tjerë ahmedian duhet t'i kushtojnë shumë vëmendje këtij aspekti të rëndësishëm, që të jepet fund sundimit të shejtanit dhe të vendoset pushteti i të devotshme të Zotit. Allahu na mundsoft për këtë lutje dhe na baft në radhën e këtyre robërve të dashur të Zotit. Amin. عمومی طور پر دنیا کے احمدیوں کو بھی خاص طور پر توجہ دینی چاہیے کرنے کی ضرورت ہے تاکہ دنیا میں شیطان کی حکومت کا جلد خاتمہ ہو اور اللہ تعالیٰ کے مقربین کی حکومت دنیا میں قائم ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں ان دعاؤں کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور ان لوگوں میں شامل ہونے کی بھی توفیق عطا فرمائے جو اللہ تعالیٰ کے مقرب ہوتے ہیں. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.